Klevi mërdita, Zditash. Jemi në patos, në lotin e tret të ushqelësit patosit, apo jo, një vepër e cila do t'i shërbej më shumë se 20.000 banorëve. Po, sheve jemi në përfundim ma përsisht. Përshëndetje gjithve, si jeni? A jeni mirë? Jemi në lotin e tret, i cili parashikon plotësimin e të gjithë skemës furnizimit për bashkinë e Patosit, duke përfshirë dhe një sitë administrative të cilat nuk ishin të mbuluar nga loti parë dhe në lotin e dytë. Aktualisht loti parë ka përfunduar për qytetin e Patosit, ku kemi parashikuar gjithë shpërndarjen, pjesën e plotësimit me sistemin e matjet dhe sistemet kolon për të gjitha pallatet. Në lotin e dytë jemi duke rinovuar komplet stacionin e ri të furnizimit me ujë për bashkinë e Patosit në mënyrë që të plotësohet edhe nevoja për të gjithë njësitë të tjera administrative, të cilat janë pjesë e lotit të tretë. Dhe në lotin e tretë mbulojmë pjesën më të madhe, rreth 15 fshatra për bashkinë e Patosit me një rreth 70 km linjë shpërndarje, e cila do të shkojë në mënyrë individuale për çdo banesë, të pajisur me rreth 4000 maca të rinj për të gjithë zonën, dhe gjithashtu dhe linjat kryesore të transmetimit që vijnë nga depot këtu aktualisht ku jemi deri në depot e tjera të cilët janë në Rushdie, në Rërës, edhe në Patos fshat. Çfarë kapaciteti i depos ndërkohë? Aktualisht kemi dy depo dymishe. Kjo shpërzon shfrytëzohet për qytetin e Patosit në mënyrë për të bërë dëshpërndarjen me sistemin e ri të pompimit, dhe është dhe depa tjetër e cila është për njësit administrative, a, duke plusuar. Atu kemi sistem e pompimit, apo jo, kështu që duhet besoj që kemi dhe problemin e energjisë. Si janë stacioni i vjetër në Varibop është ndërtuar në vitet 70-80 dhe ka një konsum shumë të lartë të energjisë elektrike. Dhe sistemet e reja të cilat po implementohen aktualisht dhe pompat janë të gjitha me eficiencë energjie. Gjithashtu në lotin e dytë është parashikuar dhe sistemi SCADA, i cili do të bëjë dhe monitorimin dhe operimin më optimal të gjithë sistemit të furnizimit, duke qenë se është një numër shumë i konsiderueshëm abonentësh të cilët furnizohen dhe ka një shtrirje shumë të lartë në lidhje me këtë proces. Gjithashtu mund të shikojmë edhe ato zgjidhjen që e kemi bërë edhe në përgjithësat e tjerë, pra në Memalia, në Belç, që kjo është në zonë me rrezatim të lartë diellor, mund të fillojmë edhe të ndërtojmë edhe kapacitetet e autoprodhimit, pra për sa i përket paneleve fotovoltaike, duke qenë se këto sistemet e pumpimit vetëm peshi sjellin ndërmarrjeve të reja rajonale që ne kemi krijuar, dhe nëse ne duam të shëndoshim financiarisht këtë sektor, pra sektorin e ushqyerjes kanalizimeve, duhet gjejmë sigurisht instrumenta të ri për të ulur kostot e operimit. Në fakt për gjithë shoqërinë rajonale të Fierit, ne kemi mbaruar fazën e parë të auditimit të energjisë dhe të inspektimit dhe kemi nxjerrë të gjitha kapacitetet që duhet. Nëpërmjet konsulentit i cili është duke punuar, jemi duke vlerësuar të gjithë mundësitë e kapaciteteve që mund të prodhuar për të reduktuar të paktën 50% të konsumit aktual që kanë sistemet e furnizimit për të gjithë bashkinë e Fierit. Në Patos furnizohet 24 orë, të gjitha njësitë e tjera do të furnizohen po ashtu nëpërmjet të investimit 24 orë pa ndërprerje. Ka dhe njësitë administrative si Rushdia, të cilët ne i quajmë zona të bardha, pra që nuk kanë pasur dhe nuk janë pjesë e shërbimit të ujësjellësit, dhe për herë të parë prej kaq vitesh, edhe pse nuk është do të marrin një shërbim brenda kushteve tyre, pra nuk do të detyrohen të përdorin puse ose zgjidhje të tjera individuale për furnizim me ujë. Shumë e qartë, kjo nuk është zonë për të aplikuar puset për të drejtën, duke qenë se është një zonë naftëmbajtëse. Edhe shpesh herë kemi sa më poshtë shkon në shtresa ka edhe një miksim të ujit edhe të pjesëve të hidrokarbureve që ndodhen në zonë. Kështu që nga momenti që ne arrim që të konkludojmë me gjithë këto projekte, sigurisht që gjithë zona e Patosit, pra të gjithë abonentët familjar do jenë të mbuluar. Në ndërkohë është shumë e rëndësishme që të vazhdojmë me procesin e reformës kleve, dhe unë besoj këtu me qënë se kete drejtorin, kjo ndërmarje rajonale e Fierit, apo qoftë ajo e Lushnjës, janë ndërmarje shumë të rëndësishme, kemi pasur edhe këtu përmirësime, apo jo? Po, si është situata? Krahasim me vitin që kaloi, kemi një përmirësim me rreth 5% të ujit pa të ardhura,
dhe gjithashtu kemi dhe një rritje të arritimeve mbi 31 milion lekë të reja, të cilët janë krahasuar me një vit më përpara deri në muajin gusht, sepse shtatori është akoma në proces. Këto janë rezultate shumë mira, ajo që vuan këto bashki dhe Fierit dhe Patosit është për shkak të ujit, të humbjeve të larta të ujit pa të ardhur. Sa janë pikërisht në Patos ose në Fier? Në Patos llogaritën rreth 80% për shkak dhe të linjës transmetimit, e cila është komplet amortizuar, dhe ndaj ky investim presupozohet që ne të arrijmë deri në 25% nivelin e humbjes. Domethënë nga 80 në 25%, pra nuk është thjesht që do furnizojmë 40.000 abonent apo dhe më shumë, por nga ana tjetër do kemi edhe një ulje të rëndësishme të humbjeve në rjet. Jo vetëm, po me macat si jemi? E kemi si jeni? Zona është 90% e mbuluar me sistemin e matjes. Me këtë investim mbulojmë në Patos edhe zonat e bardha që janë, si e përmenda më parë, dhe të njësisë rushdie. Kjo sjell jo vetëm për uljen e ujit pa të ardhur, por gjithashtu edhe në uljen e konsumit të energjisë, sepse do prodhohet më pak sasi uji normalisht, dhe të gjitha këto ndikojnë në të gjithë performancën e shoqërisë rajonale. Ne kemi duke aplikuar një sistem pilot për shoqërinë rajonale të Fierit, ku të gjitha, sepse është e përbërë nga rreth 167 sisteme individuale deposh të furnizimit, qoftë për bashkinë Mallakastër, bashkinë e Patosit, të Fierit dhe të Roskovecit, duke vendosur për rritjen e sigurisë dhe të monitorimit të tyre. Pra, jemi duke përmirësuar infrastrukturën e depove, vendosjen e kamera. Tani në fazën e dytë, pra, duke zgjidhur problemin e ujit pishëm për 24 orë, kemi disa detyra të tjera që na dalin. Nga ulja e kosteve kur vjen puna tek prodhimi, autoprodhimi i energjisë, pra eficienca e energjisë, pompat e reja etj., deri dhe tek pjesa e sigurisë. Do të thonë që të gjitha depozitat nuk mund të jenë më në kushtet që i kishim, në ndërkohë që duhet jenë të monitoruar me kamera, janë të rrethuara, janë zonat sigurisë larte, nuk mund të kenë akses pra qytetarët. Dhe të gjitha këto janë pjesë e reformës dhe duhen ndjekur, sidomos në kantieret e reja që dorëzohen, ku i kemi mundësitë që ta bëjmë siç duhet projektin nga fillimi, dhe ndërkohë të mitigojmë të gjitha ato që janë ekzistuese. Së bashku me këtë, për te gjithë pajisja me sistem sigurie të depove dhe fortifikimin e tyre, qoftë edhe me rrëthimet për kace, do të ketë dhe një sallë monitorimi brenda drejtorisë rajonale të SCADA dhe pjesën e monitorimit, ku do të funksionoj si një dispeçeri qendrore për gjithë pjesën e operimit furnizimi ujë për shoqërinë. Me SCADA-n e Fierit çfarë monitorojmë? Cilat zona? Ne me SCADA-n e Fierit është vetë bashkia e Fierit edhe e Patosit. Gjithashtu edhe në Mallakastër do të integrohet ky sistem SCADA për të mbuluar edhe sistemin tjetër të shoqërisë që mbulon bashkinë e Mallakastrës. Në lidhje me këtë, ndërkohë me Lushnjën besoj që ecet në të njëjtin drejtim. Në Lushnjë kanë një sistem SCADA shumë të mirë, i cili është pjesë e programit tre të KFV-s dhe sa po ka mbaruar në fund të vitit 2023. Gjithashtu ne po mundojmë që të integrojmë këto edhe me bashkinë e Divjakës, duke qenë se shoqëria e Lushnjës dhe Divjakës janë një shoqëri më vete. Gjithashtu në 2024 ne nisim procedurën dhe me një herë në fillim të vitit edhe për një nga njësit më të mëdhaja të Divjakës, si është ajo e Gradishtës, e cila është zonë e bardhë për ne, nuk ka një sistem të mirëfillë të furnizimit me ujë, kështu që do bëjmë një mbulim shumë më të mirë të gjithë qarkut, po flasim, me sisteme të reja të furnizimit. Dhe ndërkohë, ajo që mbetet dhe sfidë për ne, jo vetëm në raport me reformën dhe me vazhdimin e shtrirjes së furnizimit me ujë, janë edhe pjesa e kanalizimeve, që është pjesë shumë e rëndësishme. Dhe mos harojmë që qarku ka një vijë bregdetare të rëndësishme, e cila ndoshta është e pazhvilluar, pra krahasimisht me Durrësin apo me Vlorën, vija bregdetare e Fierit nuk është e zhvilluar, duke pasur se ka disa grupterdje në këtë zonë, siç është ajo e Semanit apo e Vjosës, sigurisht ka dhe problematika të prurjeve që vijnë nga këto lumej, por nga ana tjetër, me planet që unë di, planet e investitorëve privat apo edhe planet për investime strategjike nga qeveria shqiptare, bregdeti i Fierit do marrë një zhvillim të jashtëzakonshëm në vitet e ardhshme, dhe nuk po flasim për dekada, apo po flasim në 2-3 vite, kështu që sistemi kanalizimeve përveç se duhet shtrihet në të gjithë qarkun, nga ana tjetër duhet kemi edhe atë fokusin që kemi për ujrat të arës të pastra.
Shkëlqyer. Shumë faleminderit Klevis, shumë faleminderit Petrit. Do shihemi së shpejti. Un pash që kishit afat dorëzimi korrikun 2025. Jemi sipas afateve? Jemi akoma më shpejt në lidhje me këtë dhe besojmë që do ta mbarojmë edhe para dy sezonit. Para sezonit, kështu që po ecin shumë mirë. Tashmë ne na është bërë traditë që të mbyllim të gjitha kontratat para afatit. Shumë faleminderit dhe ditë mbarë. Shumë faleminderit.